Doktor, doktor, nuk duat as gjas se ti je për të vajtu në përmet. Mirë se erdhe në TVLN, të përqafoj me mal. Skënder Bega nuk të ka kandar që nga 91-i e deri tani. Të do në këtë ka në zemër përjesisht. Shumë falem dhe. Kërkoj nga anajote, sepse ne, TVLN asit që jemi këtu jemi të bashkuar, si që nga shikon, nuk dajemi kur në partijet dramatike, sepse gjithmon do jemi fitimta. Me ty anë krye, duat të them dy gjera. E para është, sa minuta do, apo sa dit, apo sa muaj do të rëzohet Edi Rama? Një. E dyta, familjet në TVLN porojnë me përkraje, zoti kryeministër, dhe nuk bëhen marrë dhe të bukën. Bukën ka vajtur me 1.400 lek. Nuk ka ardhur koha të zgjemi me bashkën apo me atë me XY-lonin. Ka ardhur koha ne të bashkohemi. Tritan Sheu, Dashu Alikaj, të bashkohen me TVLN-sit, me jugun e Shqipërisë, të nisemi në Tiranë dhe e Tiranën e erëzojmë Natsureli në atë brenda 17 sekundave, thot Tropojani Sali Berisha. Dhe po nuk bëhet këtu, mua këtë presion. Faleminderit shumë. Sali Berisha, të uroj shumë pas, me shpirt, me zëmër. Skënder Bega të ka dashur, le të thojë njëri që nuk e do. Unë të dua për zëmërsisht, të përqafoj dhe rrugë të mbarë në fitore.